Askush nuk e priste kaq hapur, kaq natyrshëm, kaq pa frikë, në një pasdite që dukej e zakonshme, mes bisedave të shpërndara dhe një qetësie të rreme, Dolce u ul pranë Londrimit me një rehati që nuk shtirej dot. Trupi i saj fliste më shumë se fjalët. Dhe pastaj ndodhi momenti që ndezi gjithë shtëpinë, ajo ia çoi këmbët sipër Londrimit, duke qeshur lehtë, pa menduar për kamerat, pa menduar për sytë që po i vëzhgonin, ishte një gjest intim, por edhe provokues. Jo vulgar, por i guximshëm. Një shenjë e qartë se ajo ndjehej e sigurt aty, e lirë, e zgjedhur, Londrimi nuk u tërhoq. Përkundrazi. Ai e pranoi atë afërsi me qetësi, me një buzëqeshje të ngrohtë. Dhe në një moment që dukej sikur koha u ndal, e puthi. Një puthje jo e ngutshme, jo për show, por mjaftueshëm e qartë për të treguar se mes tyre po lindte diçka reale. Në atë çast, ata u shndërruan në një çift simpatik, spontan, të papërpunuar nga strategjitë. Publiku pa dy njerëz që po gjenin njëri-tjetrin në një ambient ku zakonisht ndjenjat deformohen. Dolce dukej më e çlirët se kurrë. Londrimi më i sigurt në vetvete. Një dinamikë e re po lindte, por çdo histori e re në Big Brother ka gjithmonë një hije pas saj. Limi, ai nuk kishte nevojë të dëgjonte asgjë. Mjaftoi ta shihte. Sytë e tij u errësuan. Trupi iu tendos. Diçka brenda tij u thye në heshtje. Sepse për Limin, kjo nuk ishte thjesht një lidhje e re, ishte humbje. Ishte zëvendësim. Ishte goditje direkte në ego, në ndjenjë, në krenari, xhelozia nuk i erdhi ngadalë. E pushtoi menjëherë, ai u përpoq ta mbante veten. Të sillej sikur nuk i interesonte. Por Big Brother nuk fal. Kamerat kapin gjithçka, ecjen e nervozuar, frymëmarrjen e rënduar, shikimet e shkurtra plot inat. Limi nuk ishte më thjesht i mërzitur, ai po çmendej nga inati, sepse në sytë e tij, Dolce nuk ishte thjesht një ish afërsi. Ajo ishte diçka që ai ndoshta e kishte marrë si të mirëqenë. Dhe kur e pa të qeshte, të prekte dikë tjetër, të puthte dikë tjetër, e kuptoi se ajo kishte ecur përpara, ndërsa ai kishte mbetur pas. Në Big Brother, xhelozia është armiku më i rrezikshëm. Ajo të bën të thuash gjëra që nuk duhet. Të reagosh keq. Të humbasësh kontrollin. Dhe Limi ishte shumë pranë këtij kufiri. Fjalët i ngelnin në fyt, por sytë e tij flisnin më shumë se çdo debat. Nga ana tjetër, Dolce dukej sikur kishte marrë një vendim të heshtur, të mos jetonte më nën hijen e askujt. Ajo nuk po provokonte me qëllim. Po jetonte momentin. Dhe kjo është ndoshta ajo që e dhemb më shumë një njeri të xhelozuar, jo kur dikush të sfidon, por kur dikush nuk të merr më parasysh. Londrimi, në gjithë këtë stuhi emocionale, qëndronte relativisht i qetë. Ai nuk u përfshi në drama. Nuk hodhi benzinë në zjarr. Kjo e bëri lidhjen e tyre të dukej edhe më e fortë. Sepse kur një mashkull nuk ka nevojë të dominojë, por thjesht të jetë prezent, krijon siguri, shtëpia u nda në kampe. Disa mbështetën Dolcen, për guximin, për lirinë, për të drejtën për të zgjedhur. Të tjerë ndjenë keqardhje për Limin, sepse xhelozia shpesh lind nga ndjenja e vërtetë, edhe kur shprehet gabim, por një gjë ishte e qartë, asgjë nuk do të ishte më si më parë, ky trekëndësh emocional nuk ishte thjesht histori dashurie. Ishte histori për egon, për humbjen, për çlirimin. Për mënyrën se si njerëzit reagojnë kur shohin dikë që kanë dashur të jetë i lumtur. Pata, Dolce dhe Londrimi vazhdonin të afroheshin, ndërsa Limi luftonte me veten. Dhe Big Brother, si gjithmonë, qëndronte aty, duke mos ndërhyrë, duke lejuar që emocionet të shpërthenin, sepse pikërisht aty lind televizioni i vërtetë. Në fund, kjo histori nuk është për puthjen. As për këmbët sipër Londrimit. Është për atë që u thye brenda Limit. Për atë që u çlirua brenda Dolces. Dhe për faktin se në Big Brother, dashuria nuk është kurrë vetëm dashuri, është pasqyrë e asaj që jemi kur humbasim kontrollin.